Era e fortë e ditës së sotme nuk ka kursyer as statuën e Redonit, e cila gjendet pranë shëtitores Taulantia. Vepra mban autorsinë e Ilirian Xhixhës dhe përfaqëson perëndin Ilire të detëve dhe ujërave, një simbol i fuqisë dhe përkatësisë Pellasku Ilire. Statuja e perëndisë Redon, e njohur më vonë dhe me emrin Rodon, ka kushtuar 29.8 milion lekë.